Grupi i punës për ndryshimet kushtetuese ende nuk ka filluar me punë. Koordinatori i grupit parlamentar të BDI-s Arvar Ademi, i cili është edhe pjesë e këtij grupi, tha se po pritet kompletimi edhe me ekspertët që të fillojnë procedurat. E sa i përket afateve, në qoftë se i referohemi afateve, edhe për llogaritjes së afateve që parashihen edhe me rregullore, po në qoftë se i referohemi edhe përvojës së ndryshimeve kushtetuese të cilët rrodhen nga marrveshja e prespës, minimum 4 muaj e gjysmë na duhet, edhe si ti kemi edhe sot votat e nevojshme, shumicën prej 2/3, pra shumicën e kualifikuar, minimum na nevojiten 4 muaj e gjysmë, minimum po e them 4 muaj e gjysmë nga momenti dorëzimit të një iniciative. A ju besoj se dini se deri në fund të nëntorit përfundon procesi i screeningut dhe deri në fund të nëntorit sigurisht se ne do duhet ta kemi të përmbyllur çështjen e ndryshimeve kushtetuese. Ademi foli edhe për kërkesën e fraksionit brenda BDI-s, të cilët kërkuan të kenë përfaqësues në grupin e punës. Këtë kërkesë ky fraksion duhet të adresojë tek kryetari i BDI-s, tha Ademi, duke shtuar se statuti i partisë nuk njeh fraksionet. E sa i përket largimit të 20% nga kushtetuta, Ademi thotë se është dashur të bëhet edhe më herët. Sipas tij, opozita shqiptare nuk guxon të përdorë 20% për pikë politike. Sa i përcaktimi ynë si parti politike, por edhe si shtet, që një ditë më përpara të bëhemi vendantar i Bashkimit Evropian, është një përcaktim të i cili të kalon për masët e inateve, hatërmbetjeve, e faktorizimeve për përfitim ditor. Ju pita edhe më herët, mendoni që partit opozitare shqiptare shfrytëzojnë këtë për të fituar pikë politike? Jo, unë po them se partit politike opozitare me dashamirësinë më të madhe, pa kurfar arrogance, do të thoja se do duhet të jenë pjesë e këtij procesi, mos të futemi në skenare të dashakqinjve që nuk e dëshirojnë të ardhmen edhe perspektivën evropiane të këtij vendi. Ndryshe, ditë më parë në klan debat, deputeti i Lëvizjes Besa Fadil Zendeli ishte i prerë. Nëse propozimi shumicës për ndryshimet kushtetuese nuk përmban edhe heqjen e 20%, ai nuk do të merr pjesë në debat dhe nuk do t'i votojë ato.